Si është policia jonë sot në raport me policin e atërshme? A ka qenë policia atërshme më e dhunshme, apo është kjo e sotmja më e dhunshme? Unë, në pas të kuadrit edhe të integrimit ton në BE, kam menduar të aplikoj një metod të re, pra që policia të jetë me qytetarin, për qytetarin, te qytetari, si qytetari. Dhe prandaj dhe sot policia ka punë. Më falë, keni zëri juaj, se që më kujton, se që më... Dhe mbase jam dhe lodhur sot, më falni. E vërtet është, do me thënë që policia atërshme ka qenë më e dhunshme, po thoshit, dhe policia tani është shumë më e butë, ka ndruar koncept, ka ndruar imazh, dhe strategjit tuaja pra janë të atilla që të keni një raport me qytetarin, një raport ëmbëlsor si pas zërit tuaj.